se qeshin që të të lexojnë ty me dhe me. Ti kujdes tani. Opa! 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 Ti kujdes tani. E kuptoj. Tani mu pëlqen seriositeti i Eriolës. Edhe që kur hapëm sytë Eriola, po e kishte një qëndrim tupi fodull, fix, kome koza nostra. Gracia në numër dy shumë. Ta dje ke diva attitude, do është mafia dhe do ligë. Jo, jo, gjeta direkte e në po. E, le të mbaroj ajo arsyetimin e saj, se këto janë furça që nuk u shërbejnë. Mendoj nga që kësa hapëm sytë, në base ka të bëjt e fakti që përbal kisha Eriolën, tani si është ta jo, ku mafia ishte kush i trokite në kokë njerë? Dyherë. Dyherë? Dyherë. Eriola. Ishte pa parë. Okej. Ishte pa parë. Graciano. E dhe unë për votim. Jeni të gjithë gati për votim. Jeni gati ka ishte për votim. Shumë këtë fjallë e vërshet. Roza. Roza. Jo, jo. Lëre ku është. Lëre një e mërë. Jeni të sigur që doni në një votim. Ati atë një argument të fundit. Po. Roza është shumë e zgjuar. Dhe Roza është shumë e zgjuar dhe ja bëri kush ishte më. A do dëgjoni? Ta dëgjoni çik fal zemër. Ja qeshin un do lyf të lojë doj. Argumenti i fundit është se ju lutem. Roza është aq e zgjuar sa tha, mafia ishte me Demek ajo që goditej një herë, që gjasme unë godita një herë. Bravo. Dhe kjo është argumentin mjaftueshëm për ta. Po vetëm që Roza sa kemi para të fjerë shumë. Ça kemi Roza? Edhe unë Roza. A jeti qytetare Roza mafia? Jo. Je mafia? Jo. Jo. Sa herë ka godit gol? Një herë. Ai bra. Një herë, a është mafia apo? Ai është mira, mora. Është. Se ishte tani momentin. Se mbajt e fare, që po që analize të bërë. Jo, vetëm dhe gjë parë, se mbajt e fare, në theve mu, s'ka ligje, po, jemi pak vetë. Ishte e para, okej, ju beti. Puliko. Që se vjo dhe të kuptojnë direkte, e mos që analize të bërë. E që analize ta, me që sa ka ardhë, po ta me bërë më të. Të me të shumë, bëjnë e manovë, mos të zbulojë. Puliko. Pa të panë, kjeshe, të ta roza, ta direkt. O jetë, për zotin, unë s'po qeshja. Në dhejrë, a qa pisi. Se, po shikonte? O, që farë pisë legut. O, jo, dida, amon. A, ba, ba. Hajde. Sa është mirë kësha. Atër të ndërruar qytetarë, qyteti i ynë nësot është zgjuar, i shqetësuar, sepse në të qarkullon një mafje. Një mafje e cila ka marrë për sipër të shkatroj qytetin dhe të vrasë çdo lloj njeriu që i del përpara. Kështu që ju lutem qytetar, mundohuni që ta gjeni ose pastaj mafia ime që kam zbarkuar në qytet do fitojë. Kush ka dëshirë? Po Eriola. Po, faleminderit zoti Deda që më la tani sa diskutimin tani, duke marrë sfundon nga loja e parë që jetë mirë i zjedhë Rozën, mendoj që dhe ti ke zjedhë Rozën, sepse do mendoj që është më pak e dyshuara për alternativë mafja. Kjo është argumenti dhe mendimi. Roza, ke një mendim për këtë? Unë nuk jam mafja. Po pëse si e mafja ti? Që ka përqesh? Jo, lëre, ka argumentin e vetë. Graciano e prish këtë mua, jo. Ka argumentin e vetë. Më falni, po, pëse që është një mafja? Roza, Eriola pretendon që jeti mafja. Ti pretendon që nuk je mafja, pëse? O, nuk jam mafja, po nuk jam mafja se e kam zemrën shumë të butë. Që e kishë edhe shpatë? Qytetarë, Roza, kjo nuk mjafton për të justifikuar vetën. Atere, unë nuk jam mafja, sepse s'kam kohë, kam familje, kam fëmi për të rritur, të qenë kopësht, këshu që nuk është se kam kohë t'je mafioze, dhe madje, jam shumë shpirt drithëruar. Ka t'i kushin polja? Nuk ka, por që,
Do të thoja që mbase ja ke bërë qefin Liamit edhe ke bërë Liamin mafje. Oh. Unë të kesh bërë Liamin mafje me që i shkreti tha, unë të më ke bërë asier, edhe i themi haj se do e shofim këtë punë edhe mund të mbështetem si fillim të kjo fjalia. Dyshimi imi parë është të Liami. Okej, okay, dikush... Kote jemi. Fundit shikoj një... Afri me Gracianos dhe dedës kam dyshimin. Amalini ta kam dyshimin. Jebi, jebi. Kam dyshimin që mafia është Graciano. Duhet të arsytojmë këtë gjë. I dashur. Mos e dish lojen. Okej. Edhe ti e dish që mos i kretosen. Okej. Kështu që s'ka lidhje fare. Kjo është opinioni jom. Jo, vazhdoje. Unë kam opinionin tim. Kurse unë tashti duke qenë se ka jo logika që Roza tha, i qëndroj, dhe i qëndroj më vërtet. E nxorën sa të tja. Sa i poshtër. Sa i poshtër. Këtë herë më shpërdo. Dhe Liami vazhdo në autobus. Ishte. Vetëm Liami. E, është gjdo kush nga me, edhe unë janë mafia, po dhe që Liami sash. Pse? Ja, do të thotë unë jam i Liamit dhe Rozës. Jo, zonjës Doçi. Më falni, më jo pa lutem. Më pa vall. Graciano, do të thotë që kam ndër drejtë qytetarit Graciano. Ha, edhe unë them është Graciano. Nuk është Liami, sepse sa po tha Liami që unë s'kam qenë kur, ti nuk do isha aq i zgjuar sy blu. Deda, që ta bëj atë. Kaq shpejt mafia. Atëherë më vjen shumë keq për këto akuza që vjen nga meje. Si një qytetar djesh. O qëmë ka gjithë. Duke. O qëmë ka gjithë. Kjo e si jërëmë. Duke di. Ka një jërëmë. Se. Jam të prit momentit. Jam një qytetar që i paguj taksë. Ka të dy biznese. Më vjen shumë keq që keni këto mendime për mua. Përsa i përket këtyre sekteve interesante që ndodhi në qytetin tonë, unë s'kam bëj fare me këtë pjesë. Jam i pafajshëm, jam i qytetari thjesht dhe mendoj që mafiozi është ky. Okay, jemi gati. Do digjet loja shumë shpejt. Nuk më intereson fare. Edhe unë ky kam digjet. Sa më kemi këtu do digjet loja shumë shpejt. A keni diçka tjetër për të thënë apo doni ta kaloj votim? Kaloj ke Graciano. Okej, kaloj votim. Kaloj ke Graciano. Po në votim doni ta kaloj propozë Graciano. Edhe unë Graciano. Ti? Ua, që nga kjo më duket. Në më kalojnë i vëtim, se të ndërë. Mund të votoj e fundit? Po, Roza. Po, dhe Roza mund të votoj. Roza, këmë ndonë ti? Unë basë e Femeriola. Oke. Oke, i bje që u vendosë për Graciano. U vendosë për Graciano. Prit, se s'kam votuar. Se më unë Graciano për deshe, po kam dhe unë bje gotë. Roza. Dhe them të ashi. S'po e nëzirim Graciano nga loja. Po, dhe qitë dolje. Dolje. Roza, jo, po ka dhe Graciano me votu. Jo, më ka Graciano. Roza. Dy Roza, dy Graciano. Atër jemi të një sekund, dy lutëm. Kanë të dy nga një mundësi për të... Të shfajsuar, mbrojtur, për të akuzuar njëri tjetrin, a nuk e di. Bënë që ndonë. Roza Graciano. Dijë, oke, ju më hishti më të pare. Jo, keme Roza ti, se keme ne. Po, nuk thuet më besoni më hiqni. Po, mimo, ju keni të drejta për në që ndonë. Se duhet të besojmë ne, Roza? Mendoj që është Roza. Se bëri të njëri rojtë si shpare. Pati një moment që bëri rojtë. Fakt, rojtë koti. Jo, më duke në ndryshë, Roza. Unë nuk jam mafja. Qërë do thoshe, dhja mafja? Shka ta është ndëruar, të drejtë, sa ka marrë dhe një kredit. Po. Por, besoj se në... Të shia fund lojën e mafjës. Besoj se në interpretimin tim facial, nuk besoj se jam dhe aqë grob, nuk jam mafja. Po je, pe keme Graciano dhe duhet të bindësh ne, Titania, e i akuzon ty, ti akuzon atë. Nuk jam mafja, të mërruar. Dhe jam shumë i bindu. Mi afton ka ishë të për nga bindu neve që si e një. Unë nuk jam mafja. Graciano. Nuk jam mafja, sepse si jam. Vazhdoni. Juli duhet gjithur, ta duhet të argumentojnë të. A të orit votojmë? Po pra, votimin dhe e një të pikë. Jo, s'ka që në një të pikë, se a tre veta që votojmë. O, jemi tre, e po unë them Graciano. Roza? Jo, ju si votojmë. Ngelim prap, nuk votojmë këta. Jo, ti votojmë Rozën, po jemi 2-1 me vota dhe automatikisht ikën Graciano. A jeti një mafja? Jo. A të thash? Si jo më. Po le... E kam kapur! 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 E